Apo është ulur Migjeni në aeroportin e Malpensës, to janë dhe pame që na vinë drejt për drejt, ku avionin cilin u thonë kryeministri me një delegacion shoqërues të tij, me kolegë gazetar, përfaqësues të zgjedhur vendor, pra kryetar bashkisht Partisë Socialiste, deputet, por edhe ministra, sapo është ulur këtë moment, presim momentin ku kryeministri Rama do dalë, shohim pra ky është momenti ku është shoqëruar nga bashkëshortja e tij Linda Rama, ai po zbret në aeroportin e Malpensës. Kryeministri Rama, shohim pas ti ministren Spiro Pali, mos gaboj, po, zonja Spiro Pali është, e cila shoqëron kryeministrin Rama, një nga ministrat shoqëruese. Pra shohim në moment përfaqësues të ambasadës konsulatës shqiptare në Milano dhe të ambasadës shqiptare në Rom. Ka prak probleme sinjali, ky është sinjali që vjen drejt për drejt nga ana e kryeministrisë, por këto janë pamjet. Ndërkohë, kryeministri Rama sapo ka zbritur në Malpensa, do duhet koha e udhëtimit për të udhëtuar nga Malpensa drejt vendit ku do të mbahet ky aktivitet. Nuk e ndim mendim në regjisë, kemi pamjet që ka publikuar Rama vetëm pak sekonda më parë me nga salla, pra këto janë pamjet që na vijnë nga vendi ku do mbahet takimi. Një postim i shkurtër erdha shuan Rama dhe shoqëruar me këtë video ku shohim një pjesëmarrje të madhe, mbi zotrojnë flamujt kuqezi dhe flamujt italian. Ndërkohë kryeministri Rama, këto janë pamjet që na vijnë drejt për drejt nga Malpensa. Për shkak sinjali dobët, nuk besoj ka ngjecë herë pas here sinjali. Rama sapo ka hipur në një mikrobuz për të udhëtuar më një herë drejt këtij vendi, kësaj salle ku do të mbahet takimi me shqiptarët e Italisë. Ndërkohë shohim edhe një herë pamjet e tjera nga aeroporti ku kolegët gazetar na sjellin këtë sinjal drejt për drejt me ngjecë herë pas here, sikaj që kemi sinjalin. Shohim edhe forcat policisë italiane që janë duke shoqëruar gjithë kolegët gazetar, por edhe delegacionin i cili ka mbritur në Milano, është parashikuar për të mbritur në orën 11, por për të nisur në orën 11 aktiviteti, por aktiviteti do të nisë me disa minuta vonesë për shkak edhe të vonesës së fluturimit. Pra shohim të gjithë delegacionin që është duke hipur në një mikrobuz.